Kjo është sot fatkeqësisht Partia Demokratike. Që edhe sikur sudja tishte në drejtim, do kishte pasur më shumë dignitet dhe më shumë lidhje me realitetin. Sepse do thoshte, më jepni një, t'ju jap dy. Kurse këta thonë, më jepni një, t'ju japim 22. Dhe unë nuk besoj se ka demokrat të arsyshëm të cilët të thonë letërri fëmia im pa çerdhe, pa kopësh, pa shkollë, se mjafton që të kemi mirë Saliu. Nuk besoj se ka demokrat të arsyshëm që të thotë s'ka problem, le të thahet toka për ujë, le të përmbytet kur bie shiu më i parë, mjafton që mos ta mbytet luli.